dollar. Unë pe u dhom një detaj se pak në dëgjoni. Për dy burra që ka posë Shqiptaria, e ka posë shumë burra, edhe ko me posë, po dy, i ka posë, o, shumë të veçantë. Ata vlazni, ata në dytë, jënë vropi dërës, gjakatore, traftore, si argat shkaut. Këmë se arëni këtu. I pori është Haxhi Zeka. I dyti është Hasan Prishtina. Qërë vlazni, kur përmenet Hasan Prishtina, Haxhi Zeka. Vallaj, do të me kojnë për ata bullët, loj. Se shumë ka dhohë ti populli. Edhe ty ti më kohën besimtar të Allahot, të dhullë gjelal. Hafuz lartë kuronit, kanë që e pasha sëtën e madhë. E komunistat ju mënu me nga të rëdhu historin, që me nga hasmnu neve mes veti. Pasha sëtën, Haxhi Zeka, pse ka morë emnin Haxhi Zeka? E ka morë titullin Haxhi, se u konë qape, në atë ku. E kur u shku të akume një djetarë prej Indije, edhe i ka dhe e tjore ka thonë, jeni në përfundim të smanlive. Shpia ma dhe për zëtë e nëzan shpine e vëgjil. Thët bënu të me qëmërune, thët imanin, të eruj, thët me kam, për kërë ti. Që i ka thonë ai djetarë i Indisë, këto mu abete e më para 100 vjetë e burra. Thët deri se dhe keni rujtë vatonin me Islam. Ta shetutit dhe keni me rujtë Islamin me vatan. Kërë ti, këto e veç me endit e dritur amunën me i ditë. Hasan Prishtina burra kej pasunin e ka dhonë për qitë vatan. Një me të një këllohi ladhim nuk e ka morë. Hasan Prishtina. A krahasaj ata burra me politikajt e sëti që u dhe heqin Kosovën. Veç krahasaj, kuja ka dhonë se ata të porti kanë besu zotit hak. Edhe kanë prit mu taku me zotin gjenet. Këta si besoj zotit hak. Që tu ja ka dhonë pasha zotin e madhë. Vlazëm pesimtar, pra ndaj për ju bëj apel për hirtë Allahut. Amon ju kuft, mos jek një dorë për Islamit. Se po t'jekum dorë për Islamit, pasha lojnë erë, Shqiptarije nuk në vjen. Po jekum dorë për Shqiptarije, ta që trenon. Pasha zëte nuk në vjen erë, musliman loku, Islami këto. Si trupe e shpirë të jenë këtë dy sene me zëte.